Këta janë dy tela të cilat i përdor, a? Vetëm këta dy tela. Okej. Për shembull kur bashkohen, bashkohen aty është shembull afrimi i ujit, domthonë që ka burime të ujit. Aty ku nuk bashkohen, aty nuk ka burime të ujit. Do të japim demonstrantë utna? Po, më sa shumë. Yes. Hajde. Që mund na më fillo pikë kësaj pjese këtu. Okej. Edhe mund na më shkon në këtë drejtim. Për shembull. Edhe nuk ka nevojë të gutësh për shembull këtë. Ata ku ka reagim të ujit. Dhe të qëtojnë ku jena ku jem, tashti për momente nuk ka. Nuk ka uja. Nuk ka reagim në pejas një honës. Okej. Po, edhe na muna me shkun këtë pjesë që shtu duke e kontrolu. Aty ku reagon, aty bashkan ditën t'ilet. Okej. Ja, po shkama si po shkuhëm të këtë partë mënyre shkuhëm. Edhe gjithë mund pozicion t'i mormin nga vija që ka vinë borimet e ujit. Nga vija ka, po. Po, nga vinë borimet e ujit. Për shkama dheri me në këtë pjesë. Dheri shtu s'ka uj. Nuk në reagon, po. E ja, për shkama këtu. Ja, këtu, për shkama, këtu reagon. Qëtu ka uj? Këtu, edhe e ka për shkama nivel në uj që vjen në këtë pozicion. Dhe më thunë, preferohet që në qëtë... Në qëtë pjesë, yes, po. Në qëtu mu hapu në pjesë? Po, qëtu, qëtu. Okej. Dhe më thunë që në vjen, dhe më thunë, për dy pozicionet. Dhe më thunë, në vjen edhe kjo pozicion kënina, po edhe në vjen edhe kjo pozicion kënina. Okay. Dhe më thunë që kemi për në dy kemi borime të ujtë. Dy angë dhe pëtët ka borime? Po, po. A ke mujtë me ditë ndërshta prej periudës kur ke njithë deri tash sot, sa bunara i ke hapë? Po, ndërshta me një shifër kështë? Po, të thëmë drejten prej vitit 2000, po ndikon gjatë sezonit vitit, për shembull, kur tash 2024, ndikon thash 150, nuk po shkoj, po ndikon 120. Po mbrana një vitit, domethënë, i kumbutron 120. Ku preferohet për shembull mbrana 10 vite ndikon 1300-1400 puse doli. 1300-1400 puse në vetë. Po, po. Okej, okay, do të thotë një kozhani pa shumë. Kam fjalën për shembull mbrana 10 viteve. Mbrana 10 viteve. Mbrana 10 viteve. Mbrana 10 viteve 1400 puse ka. Po, po. I ke kontrolu? I ke në kontrolu. Okej. Okay. Po tregove ma herët që këtë punë ke bërë dhe vetë, ke bërë hapjen e puseve në mënyra ma herët që shkeni tregu. Sa ka qenë e vështirë? Aja ku me vështirë, se për shembë më rana ditës ti për mi një metër e gjusë nuk i mujtë me shku me mjetër dorës. Ata është për shembë mund mi hopë 3-4 puse, më rana ditës dikun edhe 50 metra me koncentrësi, më rana ditës mund mi hopë 3-4. Po, qështë e keni hape me mjetët dorës, me cilat mjetët e keni punu ndështë ama shumë? Që të thomë, për shumë ka si një kozmi, që të shumë ku mjetët dorës, kemi po, i këna në reqë, i në e thënë akësi farë, si u nëzë, atë rothë, për shumë të shalonit, i kemi pregatit vetë, edhe me ta i kemi lëshu. Të më honë, kur e kemi bo një meter, e kemi lëshu ato, e kemi qitë bëtë që me antën në tonë, edhe dërgrat dhe lishtë tani të poshtë, sa kemi mujtë. Deri në kalion për shumë dhe ujë që a mujnë me fellu ma poshtë a ju. Po, a ju ka ndodhë për shembol me ju kërku dikush me e thurë bunarin me gërë, sepse ka në për shumë venet ndryshme ndërshta që ju e bunarin me gërë? Po, për përvesë, unë për vitin se kom punuat. Nuk e ke punu? Nuk e kom punu, se unë pak mjetë maj vështirë, kështë që në aton se kom preferu kërë. Betëm, shka është pjesë me betëm, po.